Gani gërmia i habitit të gjithë kur pak dit më par kërkoj largimin nga Big Brother VIP Kosova, ndërsa ditën e djeshme ai la shtëpinë përfundimisht. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai kërkoj të largohen nga loja pasi në primin e kaluar u shfaq një video me momente nga debatet e javës së kaluar, për të cilat Gani u tha se është i zhgënjur. Si pas ti, pamjet ishin përzgjedhur nga produksioni, ndërsa theksoj se njësoj kanë vepruar në shumë situata edhe banorët të tjerë. Ndërsa ndër tjera është bërë publike edhe kontrata zyrtare, ku një pjesë audiencës i jep të drejtë Ganiut. Në një pjesë të kontratës thuhet, askush nuk mbahet në shtëpinë Big Brother kundër vullnetit të tyre, nëse dëshironi të largohen e vullnetarisht, duhet të shkoni në dhomën e rrëfimeve, dhe të diskutoni me detaje arsyet e largimit në nga Big Brother. Do t'ju duhet gjithashtu t'i jep një Big Brother pak kohë për të përgatitur për largimin tuaj të papritur. Për shembull, mund të mos jetë mundur të largoheni nga shtëpia në të njëjtën ditë kur bëhet kërkesa për t'u larguar. Mirëqenia e banorëve të shtëpisë që largohen nga shtëpia pa bashkëpunuar me Big Brother nuk mund të garantohet. Nëse një banor shtëpie përpiqet të largohet nga ndonjë rrugë tjetër përveç dhomës së rrëfimeve, mund të ketë pasoja serioze si pa gjykimit të Big Brother. Jo vetëm për atë banor të shtëpisë, por për të gjithë shtëpinë.